Yo, përshëndet të shqipë dhe mirë, sa erdhë tani loj në Roblox, që është horror, pak a shumë mui më thonë, ku kemi të bëjmë me një ishull. Dhe më thonë është një ishull shqipe ku na jena strained. Strained i bjerë si kur të ngecë është a ishulli. Dhe më thonë pa streje, pa ushqim, pa bukë, thjesht je strained. Edhe jena të kjo ishulli që shenë të e po dhe ju. Që dhe më thonë tash do e vazhdem lujen, do të menjë atje ku është ose për një person, ose për dy, ose për tre, do të me këshyrë. Ta shojmë ku është për një person. Ok, që ku ku ka ready. Edhe që ata djemët po kanë qef me lujt, shqipe me mu, po thjesht po kanë qef vet me lujt. Vjen keq për ata. Ok, dhe më thonë kje po lujt ka. Qysh ku mardh këtu po thot? Ja valla qysh ke ardh, nashta po shojmë pse ke ardh, se që anija ku është. E qka me bo tash po thot? Tash? Tash pi marrë mi dhe koku sa pi të që kja. Duhet me këshirë në shelter po thot, për me mujt me pas një streje për me fjet. Gjeje një shelter. Okej. Sa po muj me kuptu, une kinë se jem konë me qëtë anijen, edhe u ka prish anija, apo dishka që shto. Po muj isha dhe me notua. Okej. Kjo është për me që nalt, kjo për me që pusht. Wow, okej. Interesante po s'kanë bon. Ku ka first person? Sun po muj isha me qitë personin e tret. Qon kjusen. Ko borë kësi, ka kës të dukotit. Një nashta kësi treasure. Që edhe një kuku ka. Wow, okej, kuka një shull, nuk kuka shumë i madhë, po i lezeqem. Po më nej, që ka këto? Au, bottle, një shishe. Aha, mos muj me mush nese, uj i detit nuk pijet, sa me kryp. Edhe ka bakterje. Po kje ftyra që po bën këto? Duhet me gjithë shelter. Shelter bëse që gjejna shqipe që atje ku po nga kalzën shenja. A jem vetën e në këti shull. Qëtu pas ka drit pak. Qëtu ku ka të ndryqu vendi me këta këpurdhat. Qëka mundet me pas këtu mrena se po më del nëj sen. Okej. Ja nisi me u bo not sa shpejta. Okej, që tu po shodi shka. A pet këkës, mërë për këkusin. Që e shqipe koj kena këtë shelterin? Dhe me thonë për me fjet. It's getting dark, është të bo. është të më të ru po thëtë, është të bo erësirë. I should look for resources to start a fire. Nduhet me shiku po thët kësi gjona resources për me mujt me kryu një flok. Ta dolmi jash pra. Paj, muj me thonë interesant. Aha, që tu po duka me kryu flokën, a? Po duka me i marë 6 shtoga, 6 gurzi. Okej. Dhe me thonë 6 shtoga, 6 gurzi, a? Qeni gurë. Qenë një shtok, apo një copet drunit shqipe thyrë në qyshdane. Stika, copet drurit. Aha, po mu i kam vesh një ka një me i kop në durë, sun po mu i ke plët me kop, okej. Mirë. Po i mledhëm për dal nga dal. A marrëm edhe që të gurin, mirë që na pas kanë qëllu që të ofër. Interesant, po du me dit qyshku marrë dhe që tu nëse. Dhe qysh, nuk ku ka një ishull i keq, po adin po mënej me një fjas s'ku ka shumë i malë. Se kur ton shti vogël thirsh, s'ka qa me dollë këtu dishka për me të friksua dhe nuk e di që apet shishe. S'po na vyn shishja se nuk e di a kena me mojt në esentjetën ndurë këtu.
për pas kësaj shishës. Amo shumë terë, në ashtë atash kur të ndezë mi flakën. Që mërë ku pas ka edhe një guri, edhe një shtok. Okej, okay, në ka jetë vetëm edhe një gur edhe u kompletu. Veç edhe një gur. A një të një këta shqipe këta zëjt. Apo plumat, a që mi thonë këta që janë seagulls detit. Okej. Okay. Ha. Mund zëj pak. Ja ku më njës mu etë, po thot, jam i etër. Po në këtë shishën e kam, po ku me mush se. Nuk muj me pi, po thot, ujt detit. Sa thash, e ka bakterje edhe shumë. Është mirë me kriju po thot një filter të ujit që e pastran. Që kam duhet po thot është një shishe plastikit edhe një pjesë e robës. Une shishe e kam o vlo, shishe e kam durveq. Aha, roba po thot ka brenda kësa shtëpis, okej. Okay. Vesh pak, qa përshkrum që tu? Dita e parë, jam zgju po thot në një ishull, edhe nuk po di kush jam edhe ku jam. Që ta letrat janë të mnimu mu, për mës mu një vetë mum, edhe për me e ka frikën apo diçka qështo. Okej, okay, të më thonë shipe neve, po na duhet apet me marrë një shishe, se po më thot që ke shishe që e kam unë ndurë nuk funksionat. Okej, okay, i mora robat. Më shpak, që mësë du të qëtë shishën, jo, kjo është lepak. Kjo është torch. Jo, asë kjo zbon, kjo është për të të shka. Ta vendus me qëtu. Aha, e kom vendus shishën, jo, mirën shipe, po funksionoj, ka dhe qaj e shishja, super i kjena senet. Ta shveq po më thot shipe me vendus e stiksa. Okej, okay, këta i kjena vendus. Stiksa kemi po flet knejna. Qe? Dhe me thonë 4 stiksa. Nuk e di shipe që ke loja a është horror, a mo dyshysh. Sve di o vlo, dyshysh po mdo këtë sikur është një eksperiencë e një aventurë të lezeshme. Po apet nuk i di e shipe që ka mundet me nadal këtu. E funit, edhe... Mirë, e kena kriju shipe një farë filter të ujit. Nuk jeti që farë filter jo në kjo, po... Bese që është i mirë. Okej. Okay. Tash po thot jam i uritur. Po dhe po. Na shta ka me ongër po thot borovnica diku që tu. Haj borovnicat, po po. Që e pishak ku po s'ka borovnica. Amo më s'ka po që të brenda na i dritbe, se shumë tërë, valla. Jo, këtu është arma, këtu banonja, këtu no, torqë. Aha, torqë. Ky torqë që bën drit, amo. Është me pare, o vlo. What? O vlo, bën me dit pse e kam bën me pare me përdur dritën, shqipe, të robluxi. Duhet me blet i robuxa për me mujt me, oh my god. Pe blejna shqipe torqin, edhe pse nuk e di, nuk kanë shferë që ka që pe bëjnë gjithë sen këta me pare këtu, po pe blejna. Okej, okay. E blejta shqipe me robuxa. Shikane tën këtë dritë pe bënë tash. Oh my god, bro. Shikane mërë tën këtë dritë pe bënë. Shikane. Valla shqipe nuk po ndoko të fersh kja. Që pe bëjnë me pare, me kol dritën ti. Me qëllim e bëjnë se thejnë kush friksohet e blin këto. Ajo që une po friksohna. Nuk ka shpuna që po friksohna une. Shqipe, une kom lujt loja mat frikshme se kja. Po problemi është se është mirë me pos tërë pak. Po me nejtë dritë më falni. Okej, okay, shkajmë t'i hajmë pro që ato.
Që ta blueberryt. E që kje ftyra. Që të ftyrën e kun po me me kamës. Okej. I hongra shipe, besej që nuk jem shumë i uritur tash. Tash po thot jam i lodhur me shko me fjet. Po shkojna pra po flejna shipe. Edhe ta mbyll me dirën. Mbyll e dirën. A bën me kol që tu... Më shpak. Mos më thuj që muj me kol që ton pa pare, prit. Okej, okay, që kjo apo kol ka pa pare, shipe. Amo pse sun po muj që ton me kop ndurë, mos ta kisha blik ton ma mirë heq. Nejse, pja fusëm gjum, shipe. Edhe... Do me thonë, nuk po në nxen gjumi, ja? Oh my god. Oh my god, a e njët një zonë, shipe. Boni një zonë, po thot qka këshyre qka ke qa i zonë. Qka ke qa i zonë? Zonë një tha ka ardhë piti qa i shelteri që aty. Oh my god. Vesh pak, në që fësum njek në e kush për mas. Se duhet shipe me mojt men, se te ke loja që po jenë me eksperienca, ju pidini se po ka raste që po duhet me vrapu preja për binqit. Që sa jom njek për mas, unë s'kam ku me shku tjetër, nuj nuk muj besoj me notu. Jo, po muj isha me notu, po nashta nuk më vjen, aj nuj nashta nuk hin shipe. Nuk besoj që vjen që aj përbin që nuj. Zakonisht në përloja, përbin që atë nuk notojnë. Mirë, po shkojnë apro me këshur qako që atje. Ti morë me që ta kokusat. Ta shëm që onë qaj zonë, shipe. Që erë pi që tu më dukut, pi të që kjo shelteri që tu. Spa, s'ka kur gjonë këtu, vësh di shka e po s'kallon një letër. Dita e dytë. S'ku mujt iq me fjetë prej promë. Ku më dëgjue, vazhdimisht zona që vinshin prej qajo, prej qaso shpillë. Unë du të shkaj për me hetu rastin, për me hetu vendin, të qaj e shpella se kush po e bën qatë zonë. Të qaj e shpella që e kun po ma irë ta? Oh my god. What? Që tu kom e nja? O vla, në për shpella... Në për shpella nuk ka di shkatë mirë aty, këtë rrinë senet e egra. Po menej, kryesat e egra. Ej, shipe. Na duhet me e bon, kemi arë dhe initial, e mos me i në shpellë është. Hello? Kush është brenda? Oh my god, bro. Vesh pak. Dhe me thonë, kjo është për me dal jashtë, ha? Aha, okej. Dhe me thonë, kur po afroj këtë shpellë, thjesht po qëtin ka vetë brenda dhe po janis ka një farë skene tjetër. Oh my god, qëfar zona vinë kanë. Nuk e di shipe ajni të i dëgju disa zona. Amo, të që kja shpella. Të që kja shpella, dishka komendull. Dishka komendull të që kja shpella. New objective. Objektivi ri po thot qka këshyre qaj skeleti qka ka. Okej, okay. Qka ka kjo skeleti? Radio. Tread deeper. Objektivi i ri po thot qka ma thell. Do me thon ky radioni shipe. Radioni është kinë se. Okej, okay. Shka ma thell po thot. A bën me dit për shka ma thell. Po më thot loja me shku. Oh my god, jem të i një dë zona. Jem të i një dë zona. Oh my god, dishka jem të po, që atje shipe, se dja për mund i ju me po. Shikën e shipe që atje që ku është shaja mausit.
Qa ti është një krijes o vlo, pik tu pesho. Unë e di se qa e krijes a kom e mnjek më përmas, 100%. Hello? Krijes? A je mirë? I pas ke shumë duart e gjata? A bën me dit? A kona i sen me ho... Oh! O, është e mjek për mas, oh bro, what the hell. Oh, oh my god, të mjek për mas. Oh, në saj frikshme kuka. Ik, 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 ik. Oh, bro. Oh, shumë e frikshme kuka. Oh. Holy damn, bro. Vesh pa, ka bën me e po, qysh po do këtë ma ofër. Oh, shit. Oh shit, bro. Oh my god. Oh my god. Oh shit. Oh bro. Okay, I'm out of here. I'm out of here. Oh, kuku. A dalë edhe jashtë? Oh, what was that? Çka kjo sen? Valla, çka kjo sen? Unë po shfort mirë çka kjo. Duhet me ik prej këtij shollit sa më shpejt. Me çka me ik? A mujna me përdor qëtë radion po thot përndim. Or maybe build a rap with some locks. Or ndoshta me kriju po thot një raft me do dru. Oh. The monster is coming. Për on shtuar po thot kjo përbin që monsteri. Duhet me vepru ma shpejt. Of new objective, escape and survive. Call for help or build a raft. Po thot i ki dy opcione. Me kërku ndim ose me kriju një raft. Okej, okay, ma mirë shqipon me kriju një raft. Se s'besë që vjen dikush. Me në një muho vlose largë jemi. Me kriju një raft. Josh, drun, e me qka mi prej drun. Vesh pak se ka drun do këtë qitu. O, oh, përbin që jo të orë dhe bro. O, oh, bro, ky përbin që jo është të silë në përkëtishullin. O, oh, bro, kjo është të si, lo vlo, shikane. No fucking way, bro. Bro, që shko me mujtë, une me marë dru. Vesh pak, shipet pres, dhe isa që kam pak ma largë. Na, ndo këtë kokan ma shumë se një, a? Bro, sun po mui kur gjo me bon, se shpejt po ec. Ok, ok, se jem ti po drunt ku jan. Jem ti po drunt ku jan, shipe. Edhe ky nuj po inka. Bro, edhe ky po nutoj ka në përuj. Oh, shit, bro. Oh my god. What the hell? A, më do këtë sënë pëmunët me dalë pi ujt ash. Shipe, më do këtë sënë pëmunët me dalë pi ujt. O, bro, ma shumë se një kokan. Ma shumë se një. Na, bro, kom jetë. Okej, okay, i kom thyrë në telefon. Okej, okay, i kom thyrë në telefon, shipe. I kum thyrë në telefon këta 2 minuta po thot duesh me prit derisa të vjen dim. Okej, okay, ma mirë shipe që i thyrra me këtë telefonin se sa për drun s'pos ke shans. Sa për drun s'pos ke shans shipe. Na. I
Ja, valla shipe po preste që ky veni. Sa për drunë s'pos kë shonë, shipe sa ta dy kukan. Kukan dy që posilkan. Kështu që shipe on shumë problem dy me ike. Ajde një më konë i kisha mashtrua mo dy. Qa helikopteri një të orë? Qa atje lartë ku është helikopteri? Let's go! Inshallah vjen që tu ku jam unë. O bro që tu ajde, o pëdoll. Pa ajde që tu se... Qonë kjo sen mërë? O, C4! O, qërë që ku marrë shipe? Ku marrë C4, kësi që kërset? Vish pak, mos muj me ja vendus këty në për mimyt këta. Kun vendus C4, o vlo, vetëm pak. Vetëm pak, shipe. O vlo, sun për muj me vendus C4-shin. Nuk për muj me vendus që ton, shipe. Vesh pak se mduket. O, bro, shumë është i frikshëm. Na, bro, shumë është i frikshëm kjo, a. Edhe 5 sekunda edhe e fitoj. A, që ku kuka atje helikopteri? Që ku kuka? Pritëm. Ma shpejt, ma shpejt. Hello. Nice. Scum chamebo. Okay. Do të më thonë shipe, iko me helikopter, ku ka përfundimi 3 prej të 5-tave. Do më thonë shipe, i pasmi 5 përfundime gjithsej. Më duket përfundimi tjetër është që ikish me anije apo me raft. Përfundimi tjetër është që thjesht të mytaj, do më thonë, kur ti nuk ikish. Përfundimet e tjera mos janë që ti hinë të shtëpia. Vesh pak, unë shipe se kom provu këtu. A kisha mujt për shembull me hinte që ajo shtëpia, ku kum fjetu në brenda, edhe thjesht mu fsheq aty. Amo, sa për që ta një në shipe u konë shumë e vështirë, me shku me i marë drunë, se i keni po i në konë dy që si monstera. A edhe mu konë një shipe kisha mashtru dy që isha mo dy, kanarë edhe shumë shpejt hecke. Kështu që shipe keni po se qëfar luaj është, që ose ju ka pëlqy shipe ka mu si komente me më kalzu sa ju ka ardhe frikshme pi nishi dejnë dhejt, jep në një votë. Mu i mi thonë shipe se prej që ty në lojrave të fundit në Roblox Horror që pi lui që kjo dhe me thonë ma ka dhonë një farë eksperiencë të frikshme pak. Jo shumë, se së konë kjo shumë shumë ekstreme e frikshme mirë, po kanë mujt diçka me një ide të forte po s'kam posë për që të loja. Dhe me thonë shumë e qartë, vesh të shkona pak ma e gjatë. Për shembol, diçka që shtu ose me luftu kundër ati ose me këshirë në i mënyrë tjetër, adin me rrit pak storin. Mirë po se të qaf, ka që atë qenë like, comment, subscribe e mirë po që.